Berisha është braktisur edhe nga Europa, edhe nga SBA-t, edhe nga Britania e Madhe. Kështu thot juristi i njohur Romeo Karaj gjatë një interviste televizive. Po ashtu ai shpreh se rikthimi amerikanëve rikonfirmon mbështetjen ndaj SPAK-ut. Besoj që justifikimet që po bën janë mjerane. Departamenti Amerikan i Shtetit, përveç se në muajin janar tani ka edhe një raport tjetër në mars, ku e thekson me të madhe rrezikun e tij. Dihet zullumi që i ka bërë Shqipërisë dhe e ka çuar në pikën që shqiptarët të jetojnë jashtë dhe jo në Shqipëri. Ne Berishën duhet ta shohim për atë që ka qenë dhe është dhe jo për atë që kërkon ai ta paraqes veten, thot ai. Do të kemi 2 apo 3 takime në Washington dhe besoj do ofrojmë një pamje realiste. Kam bindjen që qëndrimi amerikan ndaj Shqipërisë nuk do të ndryshojë dhe besoj se çështja së Berishës do të shkohet deri në fund dhe shumë shpejt nuk do ngelet pa marrë atë që meriton, shton juristi, pas gati 2 muajsh mungesë për shkak të një urdhri ekzekutiv të qeverisë amerikane. Në mars, ekspertët amerikanë dhe OPDAT janë kthyer në SPAK dhe gjykatën e posaçme. Pas rikthimit ata kanë zhvilluar takime me gjyqtarët dhe prokurorët e posaçëm. Ekspertët amerikanë që mbështesin me prani punën e SPAK-ut dhe gjykatës posaçme u larguan në fund të janarit pas urdhrit ekzekutiv të presidentit amerikan Donald Trump për të ndaluar implementimin e asistencës ndërkombëtare, urdhër që ndërpreu edhe çdo aktivitet të USAID-it në Shqipëri. Pas këtij urdhri në një reagim zyrtar, SPAK tha se mbështetja e misioneve të partnerëve ndërkombëtar përfshin ato të SBA-ve, konsiston kryesisht në trajnime, vizita studimore, pajisje të ndryshme teknike dhe sistemin e menaxhimit të çështjeve.